Stuite breshit janë ndër armiqt më të ashpër që kanë fermierët e që duhet i bëhet ballë me qëllim që mundi i tyre të mos shkoj dëm. Në prag të sezonit të ri të mbjellave të perimeve nga pangjari, brokoli, karrota apo spinaqi, Ministria e Bujqësisë do të jap fonde për fermierët për të ndërtuar rrjetat antibreshër me qëllim që të mos dëmtohen të mbjellat e fermierëve në këtë sezon të ri në rast tuhish. Ministria e Bujqësisë thotë se me rishikimin që u bë buxhetit të shtetit, ku ushtuan 500 milion lekë për bujqësinë, do të sigurohet financim kryesisht për ndërtimin e serave, për rrjetat antibreshër, ndërtim stallash, investime në makineri bujqësore, përmirësim të ujitjes së kullimit, si dhe fonde për rrjetat të reja peshkimi për akuakulturën. Qeveria shqiptare dhe Ministria e Bujqësisë e Zhvillimit Rural mbeten të angazhuara për të mbështetur dhe fuqizuar sektorin bujqësor për vizionin Bujqësia 2030 dhe shtrirjen e produkteve Made in Albania në më shumë se 80 tregje elitare ndërkombëtare, shprehet ministri Anila Denaj. Me rishikimin e buxhetit, fondet në dispozicion të kësaj ministrie arrin në 14.6 miliard lek, nga 14.1 miliard lek që ishte fondi. Kjo rritje e buxhetit për këtë sektor vjen edhe pas kërkesave të ministrisë me qëllim që të mbulohen me financim të gjithë fermerët.